E pra të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish së bashku, këtë herë me një histori dram. Këto dramat e dashurisë, këto dramat që në fakt ne po na tërbojnë. Sakrifica për dashurinë është shumë e madhe, do me thënë ka njerëz që sakrifikojnë gjithçka për të qenë pranë atij apo asaj që duan. Të dashurosh nuk është e lehtë, është një sfidë me veten dhe ato që e kanë provuar dashurinë e vërtet e dinë shumë mirë se çfarë dhimbje të krijon ajo kur nuk je pranë. Dhe pikërisht rrëfimi që do të ndaj në këtë moment me ju bëhet fjalë për një vajzë e cila është në një dilemë të madhe. Ajo nesër e ka ditën e saj të martesës dhe dashuron dikë tjetër. Nuk e dashuron burrin me të cilin martohet. Ajo është në një dilemë shumë të madhe, të iki me këtë që dua, apo të pranoj realitetin dhe nesër pas dite të vesh fustanin e bardhë dhe të shkoj drejt atij që unë nuk e dua. Nesër martohem dhe unë nuk jam gati. Nuk jam gati të vesh këtë fustan të bardhë. Nuk jam gati të buzëqesh para kamerave. Nuk jam gati të jap një po që më peshon si gurr në fyt. Dhe më e vërteta, më e rëndë nga të gjithë është kjo. Nesër martohem me dikë që unë nuk e dua. Edhe njeriu që e dua me shpirt, unë nuk kam guximin që ta ndjek. Ky është trofimi im. Me lot në sy. Unë jam një vajzë që gjithmonë kam ndjekur rregullat. Kam jetuar gjithë jetën duke i bërë të tjerët të ndihen mirë. Dhe tani, një ditë para dasmës, jam ulur në një dhomë të bardhë. Përballë pasqyrës sime dhe po përpiqem të kuptoj si unë arrita deri këtu. Nesër të gjithë të ftuarit do t'jenë duke buzëqeshur. Dhe unë do t'jem e vetmja që po vdes brenda meje. Unë pranova një lidhje që nuk më takonte. Një lidhje që familja ime e pëlqeu. Shoqëria e mbështeti. Dhe të gjithë dukeshim të lumtur. Përveç meje. Ai është një njeri i mirë, por jo njeriu im. Asnjëherë nuk e ndjeva atë dridhjen e zemrës, asnjëherë nuk u ndeza nga zëri i tij. Asnjëherë nuk e kam parë dhe të them po, ky është burri me të cilin unë dua të plakem. Por vazhdova, sepse mësova të jem e bindur, mësova të mos e zhgënjej askënd. Dhe pastaj ishte ai që e desha pa kushte, ai që më bëri që unë të qeshja në momentet e mia më të errta, ai që më shikonte në sy si kur të më njihte shpirtin. Me të ndjehesha e gjallë, e dija që ishte dashuria ime e vërtet, e dija që rruga ime ishte pranë tij. Por jeta ime, zgjedhjet e mia, frikërat e mia, më hodhën në një drejtim krejtësisht tjetër. Ai më tha, eja me mua, mos prano një jetë që nuk është jetë e jotja. Por unë u trëmba nga thashethemet, nga familja, nga njerëzit, nga ideja se mos po gaboj dhe frika ime fitoi mbi dashurinë. Tani ndërsa unë jam duke rrëfyer këtë fustani i bardhë ri i hequr në dollap. Çdo gjë për nesër është gati. Unaza, dhoma ime nuses, grimieri, muzika, të gjithë presin një fest. Por unë jam ulur këtu dhe po qaj. Sepse zemra ime nuk është gati të mashtroj një burr që nuk e meriton.
dhe as veten time. Dhe më e dhimbshme është se ai tjetri, ai që unë e dua, nuk më shkroi më. Ndoshta ai edhe në këtë rast është dorëzuar. Ndonjëherë pyes veten pse nuk kam guxim. Pse nuk di të ndjek zemrën time? Pse jam e gatshme të hyj në altar me dikë që unë nuk e dua? Vetëm që mos të lëndoj të tjerët. Po e lëndoj veten? Po varos dashurinë time? Po pranoj një jetë që nuk është e imja? Dhe më e dhimbshme është se unë e di fare mirë që nesër, kur të ecë drejt altarit, në kokën time do të më vi fytyra e tij, ai që unë e doja, ai që unë e humba, dhe unë do të them po, por zemra ime do të thotë jo. Kam dashur të iki shumë herë. Kam marrë çantën, kam hapur derën, kam mbledhur forcat të shkoj te njeriu që unë e dua. Por çdo herë jam kthyer mbrapsht. Çdo herë jam kthyer nga frika. Çdo herë i kam bërë llogarit dhe llogaritë e jetës mua më fituan. Unë jam vajza që po martohet jo nga dashuria, por nga detyrimi. Dhe e di që shumë do të më gjykoni, por askush nuk e di luftën time të brendshme. Nëse do të mund ta ktheja kohën pas, do ta ndiqja zemrën. Do t'i thoja atij, po, eja të vi me ty. Do të kisha guximin që unë të bërtas. Kjo është jeta ime. Por tani është vonë. Tani jam një ditë para dasmës dhe nuk kam fuqi që të prish më gjithçka. Nesër do të buzëqesh, do të bëj foto, do të dukem e lumtur, por brenda meje një pjesë do të vdes. Unë po martohem nesër, por jo me njeriu që e dua. Unë po bëhem gruaja e dikujt, por jo atij që unë e kam në zemër. Nuk e di nëse një ditë do të më fal vetja. Nuk e di nëse do të më fal ai që unë me shpirt e desha. Por sot dua të them vetëm kaq. Mos e lini frikën që ndaj nga dashuria, sepse ja ku jam unë, duke hyrë në një jetë që nuk është e imja, duke ecur drejt një altari ku zemra ime nuk do t'jetë kurrë. Dhe ky është shtrëfimi im i fundit si një vajzë e lirë. Nesër do t'jem gruaja e dikujt tjetër, por dashurinë e jetës time nuk e mora kurrë me vete. Në fakt, ky është shtrëfimi i kësaj gocës e cila nesër do të bën një rrugtim të ri në jetë. Mua më vjen shumë keq, por këshilla ime është kjo që nuk duhet të lëndosh një njeri që nuk e do. Mendoj që tani është më shumë vonë për t'ia thënë këtë gjën, por ke kohën për t'ia thënë. Është më mirë të mos nisësh një rrugtim që nesër do ta lëndosh edhe do ta zhgënjesh dhe do t'ia thyesh zemrën, sesa të nisësh një rrugtim sot dhe nesër ky rrugtimi të përfundon plus me të gjitha këto harxhimet që do të bëni. Unë mendoj që ti ke nevojë ti thuash vetes që unë duhet të flas me këtë njeriu dhe unë duhet t'ia them që nuk e dua. Sinqeriteti me veten dhe me partnerin ti do të çon drejt rrugës së dashurisë së vërtetë. Ne nuk mund të mbajmë njerëzit me zor, ne nuk mund të luftojmë me zor, ne duhet të jemi pro atyre që na duan dhe i duam.